Europa Qendrore dhe Perëndimore po përballet me një valë moti ekstrem, teksa stuhia e quajtur Pedro ka sjellë reshje intensive, përmbytje të përpara dhe erëra të forta që kanë vështirësuar jetën e mijëra banorëve. Sistemi atmosferik hyri nga perëndimi dhe goditi fillimisht territorin francez në mbrëmje, duke shkaktuar shira të dendur dhe rritje të menjëhershme të niveleve të lumenjve. Situata në Francë mbetet veçanërisht kritike, vendi ka përjetuar 35 ditë radhazi me reshje, duke thyer rekordin historik të vendosur që nga viti 1959 për periudhën më të gjatë me shi të pandërprerë. Tokat e ngopura me ujë nuk po arrijnë më të përthithin reshjet, çka po shkakton dalje të lumenjve nga shtrati dhe përmbytje të gjera në zona të banuara. Autoritetet franceze kanë vendosur 4 departamente në alarm të kuq për përmbytje, ndërsa 21 rajone të tjera janë në alarm portokalli. Deri tani raportohen 3 viktima si pasojë e motit të keq, ndërsa ekipet e shpëtimit po kërkojnë një 53 vjeçar që u zhduk pasi varka e tij u përmbys në lumin Loire. Zjarrfikësit dhe shërbimet e emergjencës po punojnë pa ndërprerje për evakuimin e banorëve dhe mbrojtjen e infrastrukturës. Meteorologët paralajmërojnë se edhe pse nga fundjava pritet një qetësim i reshjeve, kjo nuk do të thotë fund të rrezikut. Përmbytjet kanë një dinamikë të vonuar dhe niveli i ujërave mund të vazhdojë të rritet për disa ditë, duke mbajtur situatën emergjente aktive. Në anën tjetër të kufirit, Spanja po përballet gjithashtu me pasoja të motit të ashpër. Agjencia Estela de Meteorologia ka aktivizuar alarm të verdhë për zonën e Malagës, ku erërat kanë arritur deri në 60 kilometra për orë dhe dallgët në det deri në 2 metra lartësi, duke rrezikuar lundrimin dhe aktivitetin bregdetar. Pedro konsiderohet sistemi i 16 i ndikimit të lartë të këtij sezoni, duke afruar Spanjën me rekordin historik për numrin më të madh të stuhive në një vit të vetëm. Ekspertët e klimës theksojnë se fenomenet ekstreme po bëhen gjithnjë më të shpeshta, duke kërkuar masa më të forta parandaluese dhe gatishmëri më të lartë nga autoritetet.